Mirëmëngjes nderuar televizionistë, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë e njëjtë datë 5 prill për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Do të fillim direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, lista zyrtare e ATP-s, vendimet e 97-s, 4 muaj afat për pronarët. Agjencia e Pronave publikon 1462 emrat e pronarëve me vendimet e 97-s, 4 muaj afat për plotësimin e dosjeve ose ulet përfitimi. 4 rrugët që do të bllokohen sot nga opozita, policia do përballeni me ligjin. Hetimi i ri për Llallën nuk deklaroi parat në kufi. Përfitoi tokë me dokumente false, dorëzohet futbollisti, skandalin në Lezhë, Renato Malota. Ish drejtoresha e arkivit pse kampi të Pelenës është Auschwitz-i shqiptar. Sot jam me bashën nga Gron Gjekmarka, lexoni në faqen 15. Kush është i dhunshëm, populli apo shteti nga Genc Burimi? Dhomat e tregëtisë si para dhomat të kryeministrit nga Frano Kulli. Të janë titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli, rruga, burgosen 11 protestues, seanca shtet rrethim në Tiranë për gjyqin e 23 fakirëve nga Kuksi, për plasje të ashpra të policisë me qytetarët dhe deputetët, numri të ndëshkuarve 70. Gjyqtarja bashkëshorte e shefit të policisë nuk ndryshon kërkesën e akuzës dhe largohet me policë. PD, do të bllokojmë rrugët, policia do të përgjigjeni. Basha zbulon pikat që do të bllokohen sot nga opozita. Policia e shtetit reagon ashpër në mesnat. Rrëfimi, Lefter Rexhmati, i arrestuari më kapën barbarisht në orën 3 të natës. Raporti BE, qeveria mbledh shumë taksa për qarkullimin, por i harxhon. Trafik droge me lavatriçe nga Shqipëria në Itali. Prokuroria e Leçës jep detaje të reja mbi grupin e trafikut që shpërndanin drogë me makina larse. Shqiptarët furnizonin trafikantët në Itali. Padia, gjykata vendos pro pacientes që nuk mori trajtim shëndetësor nga QSUT. Fier, masakrimi i Kreshnik Beqirajt, vëllai në kërkim të kokës është dukur. Kontrolli, gjyqtarja Vitore Tusha, sot vendimi nga Vetingu, gjyqtarja e gjykatës kushtetuese përballë trupit gjykues të KPK-s, profili gjyqtares Sjelle në Burg Fatosnanon. Arben Derhemi, teatri kombëtar s'do shembet sepse pa të nuk shkojmë dot në Europë. Janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te gazeta shqiptare, rruga e kombit, qeveria negocion për ulje të çmimit. Gjykata lë në burg 11 kuksian nga 23 të ndaluar. Deputetët e PD-s përplasen me policinë, gjakoset spahon, na dhunuan, Ramas do t'ja hedh lehtë. Edi Ramon ashtu si Berishën do e mund transparenca nga Ben Andoni. Kisha katolike qëndrimi ynë për rrugën e kombit. Krimi horror në Fier, Donjet Beqiraj dua të gjej kokën e vëllait për të bërë ceremonin. Admirali SBA-s, dëbimi diplomatëve rus, Shqipëria mesazh të fuqishëm. Letra për Ramizin, asnjëri si u kundërvu Gjergj Zhejt. Pronat që s'kan marrë kompensim, aplikimi për 3500 doset e listës emërore. Matura shtetërore ndryshon kriteret, Nikolla, mesatarja duhet jetë mbi 7. Ylli Merja si të luftoni infeksionet urinare duke përdorur bimë medicinale. Kërkesa e Ndrenikës çon aktorët e Meta, çfarë na premtoi presidenti për teatrin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Shkojmë tek tema, kërkojnë drejtësi popullore, deputetët e PD-s përleshe në policinë. Tarifimi i rrugës së kombit, mungesa e pakuptueshme e opozitës në Komisionin e Ekonomisë, Braçe përplaset me Ahmetajn, të sqaronit qytetarët. Monika kërkon dënimin e Ramës, 3 deputet të LSI-s refuzojnë të firmosin. Antena brenda familjes, Grigja qetëson Montspahon pas gjakosjes në gjykat. Konsulenca e BE-s, qeveria shqiptare mbledh taksa për qarkullimin më shumë se nevoja për mirëmbajtjen e rrugëve, por gjyqtarja Vitore Tusha pret dritën e Shilet Vetingut dhe një profil se kush është gjyqtarja që la në burg Fatosnanon. Me sa para kaloi në kufi Adriatik Llalla që nuk i deklaroi? Mero Baze, tallja me viktimat e Kalimashit, Nertiliole, rruga e kombit si ekonomi, moral dhe politik. Entela Resuli, kusuret e kujt po paguan populli? Mira Kazhani, ti nuk je kuksian Lul Basha. Janë këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te gazeta Dita, lufta absurde dhe kalorësit e saj, çfarë fshihet pas skenarit opozitës për mos bindje civile dhe a e ka seriozisht PD protestën? Protesta e sotme justifikohet me 5 euro të rrugës së kombit, por në thelb fsheh frikën e reformës në drejtësi. Apo kërkon opozita të njëjtin skenar si një vit më parë, tani me një përmas tjetër dhe me aktor të hapur, çfarë pritet ndodh sot në rrugët e Shqipërisë, akset që do të bllokohen dhe masat e policisë. Deputetët e PD-s thyen dyert e gjykatës. Apo përgjysmohet tarifa e rrugës, variantet që po diskutohen. Kurikulat, formimi i mësuesve të rinj si do ndryshojnë programet.
Arben Duka letër për opozitën, në emër të kujt populli flisnin. Enver Hoxha, shqiptari më i kërkuar në Google, natyra pa jetën e egër dhe si dita pa diell. Sot dita e zojshve, këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita. Shkojmë tek shqiptaria.com. Këtë vit, rogat e mësuesve rriten 5%. Ministria e Arsimit sa do të rriten pagat sipas kategorive dhe sa pritet të bëhen gjatë 3 viteve të ardhshme. 12 protestues të Kukësit mbeten në qeli, 11 lirohen, opozita mësyn gjykatën. Ta do ndajnë mendje 11 apo 12 se janë të dënuar se. Tirana në shtetërrethim rrethohet gjykata me 1000 polic. Letra e kryekomisarit të Kukësit të gjykohet në Tiranë, nuk kemi kushte, mund të provokohet destabilizim dhe goditje tek institucionet. PDLSI gati bllokimin e 4 nyjeve rrugore në vend. Policia nuk kemi njoftim, si lejojmë. Kryeministri i Kosovës Haradinaj pro taksës në rrugën e Kombit ndodh në të gjithë botën keqardhje për skenat, por më shumë komunikim. Ish prokurori i përgjithshëm zyrtarisht në netim, me sa para kaloj në kufi Adriatik Lalla që si deklaroj. Tani, këta ja kanë kapur këti, kanë dyshime, se nuk e kuptoj, se me sa para kaloj në kufi, dhe akuza është për mos deklarim. Mos deklarim. Po, apo ja kanë kapur këta partnerët, me metoda speciale hetimi. Nuk e di. Ta shojmë njërë, që shto të thotë? Po, më të shojmë, se ka detaje të këtij lloji. Si zorë. Adriatik Lalla po hetohet edhe për veprën e mos deklarimit të hollave në kufi. Ka dyshime se ka kaluar mbi 10.000 euro. Po mirë. Në fakt mbi 10.000 euro duhet ishin që ti deklaronte. Po pra. Deri në 10.000 euro nuk ka pse i deklaron, megjithatë nese. Ka dyshime se ishin mbi 10.000 euro. Ka dyshime, po. Memoriali i Tepelenës, autoriteti i dosjeve dhe Tërmet Peçi do të bëhet. Gentiana Sula, projekti përfshihet në programin qeverisës 2017-2021. Tregtimi i lëndëve narkotike, burimi kryesor i parave të pista në Shqipëri. Janë këto titujt kryesor të shqiptaria.com për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek MAPO, vendimi për Kukësin, 1000 policë për 23 të arrestuar. Çfarë ndodhi brenda dhe jashtë gjykatës? Vendimi për 23 të arrestuarit e protestës së rrugës së Kombit në Kukës mes përplasjeve të deputetëve të opozitës dhe protestave të familjarëve. Çfarë ndodhi në rrethimin me 1000 policë të gjykatës përgjashtor? Si u pritën vendimet dhe çfarë u deklarua në sallën me dyert të mbytura? Dëshmitë të arrestuarve dhe familjarëve të tyre lexoni në faqen 3. E panjohura problematika, studimet na i bëjnë anglezët, ku mbaron në Gjirokastër. Eugen Merlika na përdorën si kapi për të parë se sa qëndronte organizmi njerëzor. Kampi i Tepelenës. Vetingu, gjyqtarja kushtetueses në KPK, Viktore Tusha, me pasuri të justifikuar. Flamurtari gjen fitoren pas 2 muajve, por Skënderbeu në kup. Zbardhet plani i opozitës, ja rrugët që bllokohen sot, Basha. Opozita do të jetë në krah të qytetarëve që do të protestojnë ndaj utëras të gjithëve së bashku. Të jemi masivisht për të treguar se populli nuk nënshtrohet dhe e drejta do të triumfojë. Kjo e Ramës nuk është diktatur, por amatorizëm, nga Revisi Ljaza, editoriali ditës në faqen 7. Çfarë ndryshimi do të sjellë Ballkani Perëndimor në BE? Të gjitha arrestuan Gjuriçin, askush nuk i arrestoi Turqit, nga Agustin Palokaj. Ahmetaj, negociatat me koncesionarin për lehtësimin e banorëve, rruga e Kombit, lexoni në faqen 5. Ka dhe një ngërç nga Bujar Kapexhiu, në sezonin e dhunës, është kryemadhi edhe Basha, të cilët presin shiritin e një grushti. Telegraf, bllokimi i rrugëve, fillim i mosbindjes civile. Sot në orën 10, opozita e bashkuar do të paralizojë 4 nyjet kryesore që lidhin Tiranën me pjesët e tjera të vendit. Policia e shtetit paralajmëron se nuk do të lejojë protestën. Reagon edhe konferenca i peshkëfinore, mbështesin protestat paqësore. Studimet në universitetet amerikane. Ambasada e SBA-s mirëpret aplikimet për programet dhe bursat e studimit për 36 degë të ndryshme. Programet, diplomat, kualifikimi, financat, procedurat dhe kohëzgjatja. Ja kush përjashtohet. Tirana 10 orë në shtetërrethim, çfarë ndodhi në gjykatë? Përplasjet me deputetët, prangosja e protestuesve dhe gjyqtarja në konflikt interesi. Negociatat për pagesën, Kosova kundër taksës së lartë për rrugën e Kombit, reagojnë Meta, Haradinaj, Limaj dhe Kurti. Sjaron Fadil Kepi, përfitimi i pagesës së papunësisë, pensioni i plot, ripunësimi, nënat me shumë fëmijë dhe kurset profesionale. Historiku i Skënderbegazve ndër vite, si e përjetuan ushtarakët vetvrasjen e Mehmet Sheut, analizat dhe ndryshimet, vizita e Enverit në shkollën Skënderbej më 10 korrik 1983 në ditën e 40 vjetorit të shtabit dhe parada ushtarake. Betejat e grupeve të interesit, naftëtarët e Ballshit pushtojnë rafinerin, duan pagat, biznesi i vogël, taksat e reja ulim qepenat për 2 orë, artistët gati për reagim, transparencë për teatrin.
NATO një sistemi përbashkët sigurie. Kosova nuk mund të marrë urdhra nga Turqia. Ushqimi që ullë sheqerin, tensioni dhe kolesterolin, menopauza si mund të largoni dhimbjet e gjoksit, tromboza e thellë venoze, rreziqet dhe parandalimi. Terë dhe frikë për impiantin që do djek mbetjet në vërri, fjerakët po në mbin një monster në oboret e shtëpive. Profesor Lush Susaj, të kërcënuar nga ignoranca politike. Antoneta Dhima, sfidat e grave dhe vështirësitë e kohës. Redi Jupi, futbollit pastrohet nga ky brez, trukohen ndeshje. Flamurtari ngjallet në Korç, Kuksi ndëshkohet në Laç. Janë këto titujt kryesor të Telegraf për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek 55 e perditshme e pavarur, sot fillon ikja e Ramës. Ky është kryeartikulli Tirana sipas Edi Ramës. Kryegjykatës i Rama lë në burg protestuesit e Kuksit, me urdhër qeveritar policia dhunon opozitën. Basha vendim skandalos ta hiri i lirë ndërsa qytetarët në burg. Intervista Berisha o sot o kur, koha që qytetarët i dalin zot interesave të tyre jetike. Nuk ka pranga për miliona shqiptarë që kalojnë në rrugën e kombit. Presidenti Meta, rruga e kombit, investimi më i madhor i dy vendeve. Qeveria e Gjermane kritikat një samit lufte. A ishte më i mirë Miloševiqi, a Stamboliqi, Erdogani, a Güleni nga Ganim Mehmetaj. Banori 3 milion duhet të ishte me qëndrim të mirë politik. Nga Kastrio Dervishi, këto ishin titujt kryesor të 55-ës e perditshme e pavarur. Shkojmë tek Gazeta Sot. Zbardhet strategjia e mazhorancës, hetim lidhjeve të Ilir Metës me Klement Balilin. Hapen kontratat e ish-ministrave të LSI-s me të shumë kërkuarin. LSI në kolaps, kryemati kërkon përjashtimin e Ramës nga parlamenti, por ish-ministrat i dalin kundër, thellohen përçarjet në partinë e Metës. Thirrjet e PD-LSI shqetësojnë Brukselin, Knut Fleckenstein vizit blitz në Tiranë, presion Bashës dhe kryemadit dhe për skenarët e mosbindjes civile. Zbardhet letra e Enver Hoxhës për Mao Tse-dunin më 1971, kritika Pekinit për afrimin me SBA, ja si kundërshtoi vizitën e Nixonit. Rama nis reformën në qeveri. Deputetët ultimatum ministrave të shkarkojnë militantët e LSI-s, Ahmetaj në raportim para grupit parlamentar. PD-LSI nisën sot mosbindjen civile, ja rrugët që do të bllokohen. Basha kryemadi kërcënojnë qeverinë. Këto rrugët i lexojmë një herë, të dim në faqen 6. Tu themi njerëzve të paktën se. Atëherë, më konkretisht, pritet që nga ora 10 deri në orën 1 të jenë të bllokuara vora, e cila do të bëhet pengesë për hyrjen e automjeteve nga Durrësi, Kavaja, Rogozhina, Bradasheshi, dhe ku pengohet qarkullimi nga Elbasani, Korça, Librazhdi, Devolli dhe pikat kufitare të Kapshticës, Qaftanës, Qafbotës dhe Kakavijës. Po ashtu i bllokuar do të jetë rreth rrotullimi i Plugut dhe Miloti. Këto janë nyjet kryesore të lëvizjes në Shqipëri. Kupton ti? Se ç'do bëjnë? PD-LSI po e lexuam, Vitore Tusha kalon testin për pasurinë dhe pastërtinë e figurës, merret në pyetje nga ONM mbi aftësitë, 5 denoncime ndaj saj nga qytetarët. Lufta ndaj korrupsionit, verifikimi integriteti për gjithë kandidatët për punësim në administratën publike dhe trupin diplomatik. Fadil Kraja, drama shqipe dhe autorët pa mbështetje, Ministria e Kulturës të na mbledh dhe të dëgjoj problemet. Pushtimi i gjykatave, demokracia në veprim e Lulzim Bashës, arroganca, prepotenca ose KPDI-ku 2018. Kjo klasë politike që di vetëm të na poshtroj, janë këto titujt kryesor të Gazetës Sot për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek një integrim i diktatura e krimit me orët e numëruara. Mosbindja civile e protesta masive, shqiptarët do ta fitojnë këtë betejë. Populli është në këmbë, opozita në krah të qytetarëve deri në rrëzimin përfundimtar të kësaj qeverie që po mjeron vendin. Sot shqiptarët bashkohen për të shpëtuar të ardhmen e fëmijëve të tyre. Luan Rama, vendimi i gjykatës i turpshëm dhe i paravendosur politikisht nga qeveria. Dora hekur të shtetit kundër të varfërve nga Shezai Rokaj, instalimi i terrorit përmes të dhunës dhe frikës, LSI të përjashtohet Rama, fjalor Rrugaçi në kuvend. Petrit Vasili, kryeministri, një kufon politike në kalbëzim e ka vendi në kosht të plerave. Nora Malaj është e turpshme kjo që bëhet, dhunë pa precedent ndaj të pamundurve. Shpërthen revolta në të gjithë vendin, pas së Kuksit dhe Bashit ngrihet biznesi vogël. TVSH shënon viktimat e para, fillon mbyllja bizneseve në vend, kjo qeveri mjerim. Këto ishin titujt kryesorë të Gazetës Integrimi. Shkojmë tek koha jon. Plaga e Kuksit plasi dje në Ballsh. Dje kishte burg në Tiranë dhe nisje e protestës së naftëtarëve. Sot bllokohen rrugët, kurse biznesi i vogël dhe i mesëm mbyll dyqanet për 2 orë. Gjyqtarja e kuksianëve Alma Ahmeti në masa sigurie kryeministrore.
Tirana në shtetërrethim, 1000 policë dhe forca speciale blindojnë gjykatën. Monika Kryemadhi, tani, fjalën e ka populli. Lulzim Basha, Ramën do rrëzojmë, sa po nisi thirrja na shpëto Amerikë. Policia e shtetit, kush bllokon rrugët do përgjigjet ligjërisht. Presidenti Meta, çdo vendim për rrugën e kombit duhet të jetë i studiuar dhe i konsultuar. Janë këto titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Ndalemi tashmë tek Panorama Sport, flamurtari prek finalen, Skënderbeu bie në Korçë. Barazim në derbi Gattuso, Interi meriton fitoren. Roma i bën dhuratë të Barçës, Liverpooli shkërmogj Cityn, Partizani zhduk Luciano Moxhin. Raqic shërë me zguron, Ndreu i pezullon. Kaosi për Maloton, zbardhen pra paskenat. Klubi kërkon paqe, letër policisë për ultrasit. Laçi, Kuksi, polemika për një barazim. Veriorët lexonin në faqen 4 dhe 5, të ishin titujt kryesor të Panorama Sport. Do ta mbyllim me Sport Expressin. Barcelona fundos një Rom naive. Liverpooli bën me makthe Cityn, 2 autogola dhe shumë gabime nga Roma që thyet 4-1 në Spanjë. Çudina angliku, Liverpooli shpartallon 3-0 në 45 minutat e para kryesuesit e Premier Ligës. Klopp i jep një tjetër leksion Guardiolës. Flamurtari del nga letargjia, arom krize në Korçë. Danilo Alves vendos. Flamurtari fiton për herë të parë pas 4 vitesh në Korçë. Edhe atëherë fitonte në gjysmëfinalet e Kupës dhe më pas ngrinte trofeun. Muzaka gabon penalti, sërish polemika për arbitrimin. Laçi Kuksi 0-0. Pak futboll dhe shumë nerva. Në Laç vendosin mbrojtjet. Shumë pak raste për shënim dhe asnjë gol. Laçi e Kuksi luajnë shah dhe gjithçka mbetet e hapur për ndeshjen e kthimit. Partizani trashi e bardhi jashtë, gati Lukas dhe Çani, stadiumi mbyllur, policia përjashton 45 tifoz. Tirana kërkon kthimin e tyre. Kategoria e parë të huaj pa dogane cilësi, kështu digjet produkti vendas. Milani djeg shansin e fundit, Icardi e fal 2 herë. Betejë që mund të rikthente kuqezin në garë për vendin e 4 rezulton një zhgënjim, por Gattuso rinovon sot. Interi meritonte fitoren, Icardit ju anullua një gol me anë të varit. Janë këto titujt kryesor të gazetës Sport Express dhe ishin këto titujt kryesor të gazetave për këtë ditë e njëjtë datë 5 prill.